Atënat mbeta pa gjumë, si mu tek me një herë të pëndoj, Prometeu në eskilit anemban. Dhe në gjdo faqe zbuloja, fjalë që më shtonë në qudin, ash nga thelësia e mendimit sa nga bukuria e mbrojtur e trajtës. Një libër 40 faqesh, mund të ngrej një foshnje me majën e një gishti, se ky libër është i lehtë si një pendë. Dhe nuk është vetëm një libër, është një monument, dhe një monument me aq rëndësi, sa njerëzit vegan të bashkuar s'mund ta luajnë nga vendi.